Pas një jave me temperatura shumë të ulta këtë fundjavë, kushtet atmosferike kanë ndryshuar. Sipas meteorologes Rezarda Gjakollari, janë afruar masa ajrore të ngrota, ku kanë sjellë edhe prani të pakta të rreshjeve të shiut, por edhe rritje të temperaturave. Dita e sotme pati rreshje të pakta në veri perëndim, ndërsa zona qendrore dhe jugu vendit dominua nga kthjellime dhe vranësira. Temperaturat regjistruan rritje duke arritur 10 gradë në veri, maksimumi 16-17 gradë në bregdet. Gjakollari theksoi se dita e diel do të ketë kalimin në një fronti perëndimor, ku do të shoqërohet me rreshje shiu dhe stuhinë të gjithë vendin. Edhe fillimi i javës dhe kryesisht dita e hënë do të kemi intensitet të rreshjeve, do të kemi kalimin e një tjetër fronti të ftohtë, një qendër e presionit të ulët atmosferik do të jetë mbi territorin e Shqipërisë. Rreshjet do të jenë me intensitet të lartë në zonën e Shkodrës, të Lezhës, në kryeqytet, të cilat mund të shkaktojnë dhe problematika. Për sa i përket temperaturave, do të vijojnë të mbeten të larta, deri në 16-17 gradë Celsius. Në bregdet, rreshjet e shiut do të na shoqërojnë deri ditën e mërkurë, ndërsa pas mesit të javës do të kemi më të stabilizuar dhe me diell.